Me lajmet ndër të tjera do të ndiqni tragjedia mbërtheu mbrëmjen e Samardës te Pelenat, flakët përpinë një banesë një 35 vjeçare me foshën e saj 6 muajshe. Bashkia Gjirokastër bëri sot prezantimin e planit të përgjithshëm vendor përpara Këshillit Bashkiak. Kryetari i Këshillit të Qarkut Gjirokastër në dalje për shtyp analizoi punën e një viti. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, ju mëngjesishme informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Tragjedia mbërtheu mbrëmjen e Samardës te Pelenat, flakët përpinë një banesë një 35 vjeçare me foshën e saj 6 muajshe. Televizioni Kanal 7 shpreh ngushëllimet më të sinqerta. Një ngjarje e rëndë u shënua në qytetin e te Pelenës pas ditën e Samardës. Një nën 35 vjeçare dhe foshën e saj vetëm 6 muajshe u bën jetën nga zjarri që shpërtheu në banesën e tyre. Zjarri përfshiu shtëpinë me shpejtësi. I ndihmuar dhe nga urdhëndit shtëpiake, pa edhe mundësinë e Lona Sheut të shpëtonte foshin e saj dhe veten. Në ndihmë nuk mundën të vinin as fqinjit. Forca e zërfikëse të mbritura pas njoftimit të komshinjve janë përpjekur të hapin dyert e banesës ku viktima ndodheshin të vetme. U trem, u kisha dhe fëmin. U trem atë. A dishën e gjumë dhe u trem shumë. Në situatë a i në ndihmën e parë? Po, të tituam. Po? Sa i sa i ratë deres në fakte dhe sa ujë. Vetë të mujë kërkon të që të shuan të ujë. Nuk arritë të zjarin. Nuk arritë të do të shpëtonit? Nuk arritë. Zjarri ka shkrumbuar gjithçka dhe nga temperaturat e larta kanë rënë dhe suvat e mureve. Zjarfiksi që shuan flakën gjetën dhe dy viktimat e dëmtuara shumë rënë nga nxehtësia e madhe. Grupi hetimor doli në përfundim se pati një rrjedhje gazi nga soba që përdoroi për ngrohje, që ka mbushur të gjithë banesën e më pas ka shpërthyer duke bllokuar dyert. Për këtë arsye nëna nuk ka mundur dot të dalë nga banesa e saj. Kryefamiliari Genti Sheu ndodhej në punë në momentin e tragjedisë. Çifti ka dhe një fëmijë 5 vjeç që ndodhej në shtëpinë e gjyshërve. Kjo ka ndodhur vetëm nga dike gazit. Për mua. E kaq. Ka motrën që ndodhet këtu në katin e 4 në po këtë pallat. Ajo kishte lënë fëmijët të dy aty brenda, kishte ikur poshtë në një lagje tjetër, kemi prindrit ne në kala. Edhe i kishte folur vajza që mami ka shpërthyer plak në katin e parë. Edhe lutem na ndihmo kishte se na shkruaj me të qarë. Edhe ka ardhur motra me shpicit të madhe nga kalaja, që është një lagje këtu poshtë, e te Pelenës me gjithë burrin e vet. Hym në pallat, nuk duke gjë tha vetë shtym, bloz, siç e shikoni, sa është bërë këtu. Kemi hyrë këshu, tha me papargja. Kotë me ta amina, kemi një kuqen 4-4, morën fëmijët, ta dollu me vrak, për jashta. Të datruar fëmijët i gjeti brënda. Vetëm kam kushurin dhe mi që ishin lartë. Dhe shpëtuan, halaj me në ndje shumë keqë. Pastaj, po, në ndje gjyshi me erdi këtu, kishte allë për fëmijët dhe na i sodhi ne të shpia jo në kala dhe pastaj erdhën të gjithë. Bashkia Gjirokastër bëri sot prezantimin e planit të përgjithshëm vendor përpara Këshillit Bashkiak për territorin e bashkisë në 15 vite, i ndërtuar në 4 faza. Bashkia Gjirokastër bëri sot përpara Këshillit Bashkiak prezantimin e planit të përgjithshëm të bashkisë Gjirokastër. Plani të përgjithshëm vendor është një manual zhvillim për territorin e bashkisë për 15 vite i ndërtuar në 4 faza. Faza e parë vlerësimi dhe analiza, faza e dytë strategjia territoriale dhe plani i vetëtimit, faza e tretë plani zhvillim territorit të bashkisë dhe rregulloria e planit, si dhe faza e katërt studimi e vlerësimi ndikim në zhvillimin dhe ndikimin në mjedis. Kemi 200 banorë që aktualisht pranirojnë dhe popullare. Me këtë studim, kanë të drejtë marrin statusin e fshatit? Se deri tani janë penguar për të mos marrë status për të qenë fshat në vete, sepse nuk ka pas studim urbanistik. Dhe e treta, hidrocentralit, ku thatë juve që për shdën lehet nërtimi, janë parashikuar në të studim? Po, për i të kësajnë e përmari masa të me zinë që të shikojmë në qikë shkëllimin e zona urbanit për të cakëm zona. Pure parë, si konceptohet rritja e qytetit, sepse i qytet përgjithsisht rritet ose nga ritmi i lartë
i lidhjeve që nëse kemi dhe kemi gjithmonë në ulje, është normal, ose nga imigrimi i brëndshëm, pra mbratisë e zonave vetërotu dhe doritet, por që të vinë qytet, të mos vi, të vishet policë 4 vjetë që është pëdëja dhe pastaj të vishet e të vishet një tjetër, jo se ose që kam, dhe grëmë problematik. Pra i qytet, rritet në qofë se do të ketë një zhvillim ekonomik, në qofë se do të kemi një industri dhe përgjësisht, sektori industrial rritë punësimin dhe rritë qytetin rritë e perspektive. Këtë e parë, në që se një fermer po të dërtoj një ndërtes në toka bujësorio, përveç atyre gjithave zonave që ne thënim janë me prioritet mbrojtje absolute një, zonët e mbrojtje natyrore, zona e mbrojtjes mbrojtur lumore dhe të e të qytetë ka që dojë, të gjitha ndërtime të tokaj bujësore mund të ndërtosh, gjithë mund ndërtime të karakterit që lidhen me bujësim. Të më thënë, që ose ti do të ndërtosh një stavë nga të tokët ndërë, mund të ndërtosh. Që ose ti do të kërkon të ndërtosh një depo, drithja, ose për të bajdu regla dhe punës, mund të ndërtosh. Gjithmonë, ka një intensitet të ndërtimit të teritorit për ndërtimin, dhe që është të shumë i vogël, dhe mund të ndërtosh një, si përfaq një shumë të vogël në krasime për masën që ke, gjithashtu, duhet të këtë për të përsosh distancën nga kufiri i pronës. Dhe mos distancën nga shpia me afërt, nga qëndra e banorë me afërt dhe të tjera. Aktualisht, ajo është pjesë e Ministrisë Mbrojtjes. Ministrisë Mbrojtjes ka ato të sajët me fjallë dhe dhe tani nuk e ka lëshuar. Si që nga lëshoj shumë dhe zonën e divizionit, që kam bajtë vetëm një sipërfaqje shumë të kufizuar nga gjitha e sipërfaqje madhe që kishte. Shpjesë tjetër. Dhe të të nuk e lëshuar. Aktualisht, në rëtëmbimin që kemë bajtër me ta, ta nuk janë... Këtë në raportin e përdojë. Për me gjithë, kjo për spitalet, vire helikopterve të ullë, e kemë gjithë një punës? Aktualisht, ajo të përdojë. Nuk sepë se të ashtu, po... Në asë lakë, do bërë një të mbetë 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 30 ose 29. Lep dy aeroporte, këtë dole do bëhet një më i madhë atje më të dje. Po pra, kjo e më të përdore, nuk thash se zdo e është nukë, për të ullu një një konfjera se i një. Të studim, që nuk e le aeroport. Që ti se ke pashikua fare, kjo nuk të kohë. Tani qytet me dy aeroporte nuk e disë. Po ti e ke? Qo se ka probleme, nuk e mund të në të nëthemi të shqipë. Më të qëmët aeroporta i ku ullet vetëm helikopterë. Aeroport duhet të ullet një aeroplan. Për helikopter s'ka nevoj. Ullet mune mes të stadion e mune mes të shetë qërqizit. Bashkia Gjirokastër do të shërbej si pol turistik për gjithë rajon e bashkëpunim të bashkitë e tjera duke formuar një aks të gjerë bipolar Gjirokastër Berat dhe Gjirokastër Sarand për zbatimin e planit të përgjithshëm u vendosën 5 objektiva. Unë një çuditë madhe kam që kemi bërë gjithë këto dëgjesa, qoftë me studion, qoftë me ministrin, qoftë me bashkin, dhe të gjitha këto shqetësime, dhe në këto takime që kemi bërë dëgjesa, ne kemi paraqitur çdo gjë të detajuar. Pra kemi folur, kemi kërkuar mendime. Unë se kuptoj, pse duhet që momentin e fundit që vim në këshillin bashkiak, ne të shprehim këto shqetësime kur kishim gjithë një vit kohë, që po merrem me planin e përgjithshëm vendor, dhe nuk jemi kujtuar një herë të vetme drejtë të thoni që ne kemi këtë mendim apo kemi këtë shqetësim. Tani, që të themi që jam i shqetësuar ku shkon ky qytet. Unë nuk mund të jem dakord me një plan të përgjithshëm vendor, ku ta kem të cumbuar zhvillimin e Gjirokastrës të konsideroj një fshat. Absolutisht jo. Unë nuk mund të them që ta lë Gjirokastrën pa aeroport. Kush po thot që aeroporti që kemi sot do të zerohet apo do të ikin në rast se nuk bëhet ai i riu? Askush po e thot. Po ne nuk mund të themi që Gjirokastra do rri pa aeroport. Jo, ne e duam aeroport. Hajde duhemi të flasim për zhvillim ekonomik strategjik. Gjithë bashkë të qemi. Sot po flasim për një zhvillim të rregullt urban të Gjirokastrës. Dakor? Që zhvillimi urban presupozon të ketë çdo element të tillë, ta ketë pse jo në standardin më të lartë. Gjirokastra është metropoli i jugut, për zotin. Si mund të them unë që e kam në krizë apo s'duhet mendoj unë për zhvillim të zonave të caktuara dhe për zgjerim të Gjirokastrës? Absolutisht jo. Gjirokastra sa po shkon, po bëhet më e madhe. Tani, nëse duam bëj politikë, ajo kryeza kam thënë edhe një tjetër. Hajde të mendojmë për banorët e Gjirokastrës, për të mirën e Gjirokastrës dhe të menduarit pozitiv, nuk bëhet me mikrofon para në mbetë këtu bashkian, por bëhet duke folur gjithë bashkë atje. Askurse u kam mbyllur derën, e keni pas hapur. E keni pas me thirrje, me shkresa, me njoftime zyrtare, njëra pas tjetër janë gjitha këtu. Askush nuk ka
tashëm të vitë të dëgjoj se askush nuk ka qenë interesuar, sepse askujt nuk i intereson Gjirokastra, por interesojnë të bëjnë politik pikërisht në ato podiume. Kryetari i Këshillit Qerko Gjirokastër në një dalje përshtyp ka analizuar punën e një viti. Të dashur banor të Qerko Gjirokastër, dëshiroj që këtë fund vit të përcjell tek ju gjithë angazhimin dhe punën që unë dhe institucioni që drejtoj kemi bërë në bashkëpunim edhe me institucionet e tjera qendrore dhe vendore dhe me të gjitha njësitë e qeverisjes lokale në drejtimin e vendosjes së standardeve të reja dhe përmbushjen e strategjive kombëtare dhe lokale për zhvillimin e qarkut ton. Viti që po lëm pas ka qenë një vit i vështirë, plot me sfida dhe me arritje në fusha të ndryshme të zhvillimit social dhe ekonomik të qarkut ton. Në kuadër të kompetencave dhe detyrimeve institucionale që delegohen prej ligjit, pranë Këshillit të Qarkut ka funksionuar njësia për të drejtat e fëmijëve dhe shtresave në nevojë. Gjatë vitit 2016 kjo njësi është fokusuar në bashkëpunim me administratorët lokal në të gjitha bashkitë e qarkut ton, me drejtorinë arsimore, me drejtorinë e shërbimit social shtetëror e institucionet e tjera për zgjidhjen e rasteve të referuara nga institucionet vendore. Këshilli i Qarkut Gjirokastër, përmes fondeve të veta dhe atyre të deleguara nga Ministria e Miqënisë Sociale dhe Rinisë, ka mbështetur funksionimin e qendrës së trajtimit të fëmijëve me autizëm edhe gjatë këtij viti. Rreth 40 fëmijë me aftësi të kufizuara dhe familjet e tyre kanë marrë shërbimin terapeutik sipas standardeve të kujdesit shoqëror Këshilli i Qarkut Gjirokastër. U kujdes që të garantojë mjedise bashkëkohore, si dhe të transferojë një fond të veçantë për plotësimin e të gjitha nevojave të qendrës me mjete didaktike dhe kancelarike, si dhe shërbime të tjera mbështetëse në një vlerë prej 1.100.000 lekësh. Këshilli i Qarkut Gjirokastër përgjysmoi pagesën për të gjitha familjet dhe ofroi falas këtë shërbim për 6 nga familjet më në nevojë. Për vitin 2017, Këshilli i Qarkut Gjirokastër, i mbështetur edhe nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, do të vazhdojë të mbështesë financiarisht të gjithë funksionimin e kësaj qendre, duke garantuar një shërbim cilësor falas për të gjithë përfituesit e saj. Gjatë këtij viti, Këshilli i Qarkut Gjirokastër ka marrë pjesë edhe në një sër programesh dhe financohen nga Bashkimi Evropian dhe donatorë të tjerë vendasë të huaj. Në muajin maj, Këshilli i Qarkut u bë partner në 7 projekte strategjike në kuadër të programit ndërkopitar IPA 2016-2020. Një prej projekteve të propozuara, ku Këshilli i Qarkut Gjirokastër është partner udhëheqës, është ai i rivitalizimit të monumenteve që lidhen me jetën dhe veprën e Ali Pashë Tepelenës. Këshilli i Qarkut Gjirokastër është partner edhe në 12 projekte programatike, pjesa më e madhe të cilave synojnë zhvillimin e agrobiznesit, përdorimin e energjisë së rinovueshme, shfrytëzimin efektiv të burimeve natyrore dhe mjedisit, zhvillimin e bujqësisë dhe blegtorisë, kulturës, turizmit dhe trashëgimisë. Këshilli i Qarkut Gjirokastër është partner udhëheqës në projektin e zhvillimit të blegtorisë dhe në ato të zhvillimit ekonomik të rajonit përmes nxitjes së biznesit dhe punësimit. Në momentet njëm informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Kryeministri iraken Hejder al-Abadi tha këtë të marrë se për të mposhtur shtetin islamik do të duhen 3 muaj kohë në një kohë kur forcat e mbështetura për shtetet bashkuara luftojnë për të shpëngulur militantë xhihadist nga bastioni i Mosulit. Abadi kishte thënë më herë se qyteti mund të rimerë në kontroll deri në fund të këtij viti, por komandanti operacion kanë akuzuar për hapat ngadalë të sigurimit të mbrojtjes së civile, të cilë në vend që të largoheshin si shpritej, ka vendosur të qëndrojnë shtëpitë e tyre. Kush të tregon se Iraku ka nevojë për 3 muaj kohë për të eliminuar Daeshin, është cituar të ketë thënë Abadi në televizion shtetëror. Tashmë kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga nisja e operacionit ushtarak. Elitë e Irakut kanë marrë vetëm çerekun e qytetit Mosul, por pasi u futën në një operacion rigrumbullimi gjatë muajit, gjë që nuk kupton një frenim të ofensivës. Një komandant amerikan nga terreni tha për Reuters të hënës se forcat irakene mund të rifillojnë sulmin në ditët e ardhshme, në atë që konsiderohet si faza e re operacionin që do të shohë trupat amerikanë dislokuara shumë pranë frontit të luftës brenda qytetit. Mosuli, qyteti më i madh i mbajtur nga shteti islamik, krahasuar me territorin e gjerë kontrolluar prej tij në Irak dhe Siri, ndodhen kontrollin e xhidaizëve që prej qershor të vitit 2014, kur luftëtari islamik larguan ushtrinë e trajtuar nga Amerika. Kryeministri japonez Shinzo Abe viziton bazën detare amerikane në Pearl Harbor, ku i ofroi ngushëllimet e tij sinqerta viktimave të sulit japonez ndaj bazës 75 vite më parë. Ai tha se nuk duhet përsëritur kurrë më tmerret e luftës dhe se populli japonez është betuar solemnisht për këtë. Abe shoqëroi në këtë vizitë historike nga presidenti amerikan Barack Obama. Bombardimi ajror japonez shkaktoi pjesën më të madhe të bazës në vitin 1941 duke vrarë 2300 ushtarë amerikan. Abe bëri omazhe për njerëzit që u vranë në bazën detare, shumë prej të cilëve janë ende të varrosur brenda anijes Arizona, e cila
u mbyt në silurët japonez. Abe tha se betimi pa lëkundur i popullit japonez për paqe i kushtoi ushtarëve që prem brenda Arizonës popullit amerikan dhe gjithë botës. Abe përgëzoi shëbat për përpjekjet për të riparuar raportet pas luftës mes dy vendeve, luftë që përfundoi kur Shibahaya hodhi dy bomba atomike mbi Japoni. Sipas Abes, alianca mes Shibahas dhe Japonisë është një aleancë e shpresës. Të njëjtit kuadër presidenti amerikan Barack Obama tha se më pret kryeministin japonez, ashtu si Japonia ka më pritur atë vetë disa herë. Abe është lideri i parë japonez që viziton Memorial në anijes Arizona ku ai dhe Obama vendosën kurora me lule. Dy lirë lutën për të vdekurit, por siç pritej, Abe nuk kërkoi falje për sulmin. Ky sulm në Pearl Harbor futi në luftën e dytë botërore superfuqinë amerikane, diçka që shumë ekspertë thonë se ndryshoi faqen konfliktit. Regjistruesit e dhënave fluturimit të avionit rus që përplas në detin e Ziu gjet nga autoritetet. Kjo është kutia e parë e zeze Tupolevin 154 që gjendej, i cili u rrëzua duke kushtuar jetën 92 personave në bord. Avioni përplas në det pak minuta pasi u ngrit në fluturim në qytetin Sochi. Kërkim për viktimë vazhdojnë ende dhe sipas zyrtarëve rus janë gjetur 16 trupa. Regjistruesit e dhënave fluturimit u gjet nga një ndëndecë robot thellësi 17 metra dhe 1.6 km larg brekut. Mësohet se kutia e zeze nuk ka pasur dëmtime dhe dërgohet në Mos për të analizuar. Me det ruse bëjmë dije se edhe kutia e dytë zez teknikisht regjistruesi zërat kabinës së pilotimit është gjendur dhe mund të nxirret nga deti së shpejti. Ka pak të dhëna se çfarë e shkaktoi incidentin fatkeq, ndërsa autoritetet ruse thonë se nuk besojnë se mund të jetë një sulm terrorist. Sipas tyre besohet se avioni rrëzua pas një gabimi pilot apo ndonjë defekt teknik. Një teori që po qarkullon në media është se avioni mund të jetë mbigarkuar. Agjencia Interfax shkruan se dëshmitë okulare të marra në pyetje gjatë hetimit thanë se avioni nuk po ngrihej dot në lëndërsi dhe kjo shpjegon disi faktin që ai u rrëzua vetëm 2 minuta pasi ishte shkëputur nga pista. Gjithashtu thonë se avioni bëri një kthesë të beft për të kthyer drejt bregut përpara se të zhdukej nga radarët. Megjithatë, regjistrimet e kohës së kontrollit momentin para rrëzimit, gjithçka duke e qetë dhe pilotët nuk flasin për ndonjë problem. Pasiguria politike në Shibahë dhe Korenë e Jugut mund t'i ofrojë liderit korean Jugor Kim Jong-un kohën e duhur për ndërtuar armë bërthamon me çdo kush deri në fund të vitit 2017. Kështu deklarojnë diplomat korean veriori i cili dezertoi në Jug. Then Jung-hin, ish numri 2 i ambasadës korean veriore në Londër, tha se për shkak të procedura politike Korea e Veriut, llogaritë fqinjë dhe sa Jugor dhe Shibahaja nuk do të jenë në gjendje të ndërmarrin sanksione fizike apo ushtarake për ndaluar zhvillimin bërthamor të Koreas së Veriut. Sipas tij, nuk ka ndërmend që të heqë dorë nga arsenali bërthamor, madje po nxiton në këtë drejtim për të arsyetuar një plan që shën ndërtim në armë bërthamore me çdo kush deri në fund të vitit 2017. Ish diplomati korean veriori tha se qëllimi i Koreas së Veriut është që të hap bisedimin me Seulin dhe Washingtonin si një fuqi bërthamore dhe deri atëherë do të vazhdojë provokime ushtarake dhe testimet e armëve. Së fundmi Korea e Veriut miratojnë politikë të zhvillim të dyfish bërthamor dhe ekonomik, por është më së qartë se prioritetit janë armët bërthamore. Fëmijë që trajtohen në qendrën e autizmit në Gjirokastër kanë festuar sot festat e fundvitit me dhurata pafund. Fëmijët që trajtohen në qendrën e autizmit në Gjirokastër kanë festuar sot festat e fundvitit me mjaft dhurata, dhuruar nga bizneset e ndryshme në jug të vendit. Drejtuesi i kësaj qendre, Lindita Luzu, tha se ky vit ka qenë një vit i suksesshëm, pasi kanë pasur më shumë mbështetje se çdo vit tjetër. Jemi këtu për të festuar këtë fundvit me këta fëmijë mrekullueshëm, të cilët na kanë shoqëruar me dashurinë dhe gjithë atë mirësinë që ata mbartin për gjatë gjithë këtij viti. Sigurisht që është një punë sa e vështirë, po aq e bukur. Të ofrosh shërbim për ta fëmijë. Edhe ajo që ka qenë më e bukur e këtij viti është që ne nuk kemi qenë vetëm, kemi qenë më shumë dhe më fort të mbështetur se asnjëherë tjetër nga institucioni kështëqiar në Gjirokastër. Sigurisht në kujdesin e kryetarit saj, por edhe me donatorët tanë. Nga ana tjetër, kryetari Këshillëqarku tha se gjithmonë kënaqësit janë pranë këtyre fëmijëve, e mbi të gjitha mbështetja për këtë fëmijë nuk do të mungojë as vitin që presim. Po bëjmë punën, nuk bëjmë asgjë më tepër. Ne do të vazhdojmë në bashkëpunim me Ministrinë e Gjendjes Sociale deri në ish, dhe në kujdesin e ministrit, zotit Lendi Qoshi, ne do të vazhdojmë të mbështesim me për 2017-ën qoftë ministria me fonde për pjesën pedagogjike, qoftë ne për pjesën e heqjes pagesës, siç e dini të gjithë, nuk kam pagesë për ju prindër për fëmijët tuaj, për trajtimin e fëmijëve në 2017, e keni zero. Ne do të vazhdojmë të mbështesim me të gjitha mjetet didaktike, e të gjitha shërbimet mbështetëse. Nuk ka nevojë të zgjatem, dhe një herë dua t'ju uroj gëzuar ju fëmijët vitin e ri, gëzuar ju prindër në familjet tuaja, ditë të mbarë të gëzuar në 2017. Në këtë qendër trajtohen 40 fëmijë autik dhe sipas drejtuesve të saj, numri i fëmijëve sa vjen dhe rritet, pasi ka kërkesa nga gjithë qarku jugor. Ne mos po vazhdojmë, rrotull ne mos po vazhdojmë ose apo kuçi.
Nga e para? Pa, të të përgjë e gjëgja plakë. Pas të këti një të të përgjë e skurë në dorë. Kryebashkiak e Rami priti sot 10 nxënës ekselent të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit të Gjirokastrës për të cilat u shpërndan dhuratat. 10 nxënës ekselent nga shkolla nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit të Gjirokastrës u pritën sot nga Bashkiaki i Rami. Zonja Rami shpërndau dhurata certifikata vlerësimi për ta dhe gjithashtu premtojnë mbështetjen e Bashkisë Gjirokastrës në rrugën e tyre të dijes. Unë në fakt do dëshiroja shumë që edhe për t'ju motivuar, po edhe për t'ju falënderuar, sepse ju keni dalë me një rezultat shumë të mirë në klasën e 9-ave, në shkollën veçare ku ju jeni. Dhe për mua është kënaqësi shumë e madhe që nxënësit ekselent të shkollave 9-vjeçare të Bashkisë Gjirokastrës ju jap një urim personalisht për vitin e ri 2017. Dhe sinqerisht kërkoj që ashtu si ju sot këtu që jeni 10 veta, të bëhen të gjithë nxënësit e tjerë. Unë jam e bindur që nëse dikush prej jush është edhe president i shkollës, në shkollat ku ju jeni, këtë lloj fryme dhe këtë ambicie dhe këtë vullnet të mirë që ju tregoni gjatë orëve të mësimit dhe dashurinë e madhe që keni për librat, ta përcjellni dhe të shokët tuaj, sepse ne sytë i kemi pikërisht nga ju, që jeni e ardhmja jonë. Dhe ne përpiqemi dhe punojmë kaq shumë që ju të keni një jetë shumë të mirë se sa kjo që keni sot. Ndaj sinqerisht, unë ju falenderoj nga zemra dhe ju uroj një vit të mbarë, gëzuar e gjithë të mirë. Dhe mendova që me që ishim në kuadër të vitit kadare, ty bëje nga një dhuratë simbolike. Është momenti të shohim dhe parashikimin e motit, ndjekim bashkë grafikën. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicionin informativ në televizionin Kanal 7, ju lënë shoqërinë e programeve në vim bashkë më pafsh.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.